Zoti kryeministër, vjen keq që nuk e ke shijuar një vajzë, por ke gjithë të zonja dhe zonjusha të mrekullueshme që ta mbushin selinë plot. Suksese, suksese! E para, unë shijoj një vajzë se ma ka sjell gruaja. Okej, pranohet dhe kjo, por Jo, e kisha shpërdhosur na. E dyta, do ta kënosh një këngë tjetër? Çun çun. Këno ça t'dush se e kam se ne jemi sipas atyre të tallavas, kurse ata janë të pianos Beethovenit me Ilir Vrenozin e Korçës. Kështu që kulturën popullore dhe këngët qytetare ata i quajnë tallavas, se janë klasë e lartë, janë aristokrat, janë të djathtë, vdeksha unë, janë të djathtë. Pra ne i dun me na ngrejt dhe tavanin.